shumë kohë më përpara, në një familje shqiptare, lind një djalë. Djalit ja vendosin emrin Bajram. Kur Bajrami mbushi moshën 3 vjeçare, i ndëron jetë babai i tij. Ndërkohë, nëna ishte shtatzan dhe priste fëmijën tjetër. Pasi nënës i lindte një vajzë, dy jetimat i rritën me vështirësi të mëdha. Kalojnë muaj, kalojnë vite dhe Bajrami i mbushi plot 18 vite. Nëna donte ta martonte djalin e vet. Shkon i gjen një nuse të mirë, një nuse të bukur, u pinë edhe kafen dhe u thot miqve që dasmën do ta bëjnë pas 2 viteve, pasi Bajrami të mbushi 20 vjeç. Kur Bajrami i mbushi 20 vjeç, nana e shkret e martoi djalin e vet. Pas 10 ditësh dhe 10 netësh, sultani nxjerr një dekret. Gjithë djemë të ri duhet të shkoni në kurbet. Ndër këto djemë, ishte dhe Bajrami me një komshi. Nana, kur e mori vesh që i biri do të ikte në kurbet, u mërzit shumë. O Bajram, po nusja e re, qysh doja bëjmë? Hajt moj nan, mos u mërzit, do të çoj letra dit për dit, i thot Bajrami. Pasi u bën disa përgatitje, erdi dita që Bajrami duhet të largohe nga familja e tij. Nana e mori djalin dhe përcolli deri tek varrezat e fshatit. Para se të përshëndete me njëri tjetrin, Bajrami i thot: "O nan, amanet nusen ta lej, të ma dush, të ma respektosh si bijën tënde. Është e re dhe nuk di shumë gjëra. Mos ma qërto, mos ma kritiko." Nën e birë me lot në sy, ndahen me njëri tjetrin. Djem shqiptar, si që moru nga Shqipëria, i quan në Jemen. Vapa përvëlluse e shkretëtirës së Jemenit, vështirësit e mëdhaja të rrugës, bën që Bajrami të smurej shumë rënd. Gjëndja e ti, sa vinte dhe përketsohe çdo ditë. Katër ushtarë, bashkë me komshiun, e morën Bajrami dhe quan në spital. Si e lanë në spital, nuk e kujtuan më Bajramin, nuk shkuan asnjë ditë për ta vizituar. Dhe kështu kaluan plot 12 vjet. Pasi u mbushën 12 vjet, sultani nxjerr një dekret e letë lirë gjithë ushtrinë dhe u dha leje ushtarëve të kthehen në vendet e veta. Por askush nuk kujtua për Bajramin. Bajrami u la i vetëm në Jemen. Komshiu erdhi në Shqipëri. Nana e shkret, nana e Bajramit, kur e merr vesh që komshiu ka ardhë dhe Bajrami jo, me vrap shkon te komshiu. Ku ma ke lan Bajramin o bir, ku ma ke lan? Komshiu na kishte pas qenë shumë shpirt keq. E i thot nanës, më vjen keq që po ta them ndër sy, por Bajramin e kam shti me këto durn dhe. A ka lan na Bajramin në amanet, i thot nana. Ma ka lan një amanet të zi, po më vjezor me ta than në sy, më ka than të martohe me grun e ti. Nana u bë fort, i dha zoti një fuqi, i mbajti lotët dhe me shpejtësi doli nga shtëpia e komshiut. Gjatë gjithë rrugës, qante e vajtonte pazë. Kur arrin tek shtëpia, del motra dhe nusja e Bajramit, e shikoj nanën, gjëndjen e nanës dhe pysin, oj nanë, qëfar ke, pse po qanë, pse po vërtet, ah moj bia, Bajrami na pas ka vdek. Nusja i kthehe dhe i thot nanës, oj nanë, mos ka lanë Bajrami ndo një amanet, po thot, ka lanë një amanet të zi që ti të martohesh matë kojshi. Nusja kthehe dhe vërtet, oj nan, po të them një fjalë për Zotin që Bajrami është gjallë, po ati qenit i karamenja me marë. Nëse Bajrami do të linte këtë amanet, pa tjetër që do të qonte ndo një letër ose ndo një shenjë të vetë. Zi e madhe ranë atë shpi, nana shkret, a të mbante veten e vetë, apo të mbante nusen. Komshiu shpirtlik nuk e la nusen rahatë. Çdo ditë i merrte bagëtit dhe i shëtiste i kulloste rreth shtëpisë nuses. Ja bonte me sy dhe ja bonte me dorë.
Nusja nuk duroj dot dhe i tha vjerës oj nan, kyb komshiu rehat s'po mlen. Më mirë, po i qoj fjal babës dvit më marë. I qojnë fjal babës, e baba vjen e merë të bijen dhe në kryje të javës e fejon diku tjetër. Ndërko, në Jemen, sultani teksa po vështron të ushtrin e ti i bije në sy Bajrami, e thërret pran vetës, e i thot, që sa vjet ke ti në kurbet? E, i thot Bajrami, kam gjithë jetën, u bon plot 13 vjet në kurbet. Më pas, mbreti i jep librezën e ushtris dhe lejon të kthehet në vend të vetë. Bajrami pas 3 ditësh dhe 3 netësh bërrin në Shqipëri, bërrin në shtëpi të vet. Kur bërrin tek shtëpia e gjen nonën e gjorë në oborë. Oj loke, a më dëgjon? Po orbir, i thot nana, por nuk reagoj fare. Kam 3 ditë e 3 netë që udhtoj. Jam shumë i lodhur, jam jabanxhi në këtë vend. Natën nuk di ku ta kaloj. A ma qelë sante të shpinë tante? Po morbir, i thot nana, e merë mysafirin dhe futën të gdhoma e miqve. Nanë e birë fillojnë në bëjnë muabet. Nana e shkret nga dhimbja e madhe që kishte në shpirt, i thot mysafirit, eh morbir, e ka pas nana një djalë, e kam pas si sy të balit për madhë. Qoj mbreti një dekret dhe ma ka marrë në kurbet. Ka 13 vjet që nuk ma qon një letër, por merdi haberi se biri im ka vdek. Djali Bajrami me zore mbajti veten dhe fillon t'i japi nanës gajret. Hajt moj loke, boj gajret. Inshallah takohesh me tën xhenet. Mos të dhimet kjo dynjaja e shkret se kur kujt nuk kam me imet. Nana qante e vajtonte, dërsa Bajramit i shkuan syt, tek qiftelia e ti e varu në mur, që kishte 13 vjet pa e prek. I kërkoj leje nanës, oj nan, am lejon ta marë pak qiftelin, dit këndoj e dit i bi, da i heqi pak këtë mërzi, pak për veti e ma shumë për ty. Po morbiri, thot nana, meri e biri qiftelis. Ndërko Bajrami ngrihet në këmbë e merë qiftelin, dërsa nana shkon në kuzhinë dhe përgatit ushqim. Bajrami filloi ta pastroi, t'ja heqi plurin qiftelis, ja rregulloi telat dhe filloi të këndoj me veten e ti. Këndon dhe lotët i shkon në rëke, s'pas ka gjo o ma kiamet, kurse njeh nana të birin e vetë. Ndërko, motra e Bajramit i të gjon këto fjalë, me vrap shkon tek nana, oj nan, pas kan lan mentet, pas kan lan syt, misafiri ka marë qifteline po thot, s'pas ka gjo ma kiamet, kurse njef nana e vladin e vet. Nana, si qishte me ushqim në dorë, e len mbi tavolinë dhe shkon me vrap tek dhoma e misafirit. Shkon e i thot, oh biri nanës, o drita syve të mi, si nuk më tregove që je Bajrami. Dhe të tre si qishin, duke qarë me njëri tjetrin, duke o përmallur me njëri tjetrin, lotët e tyre tashmë ishin lotë gëzimi. Pas ju qmallën me njëri tjetrin, Bajrami e pyet nanën për nusën e vetë. Nana i tregoj drejtë, biri nanës, nesër krushit të vinë të marrin. Mos u mërzit, bre bir, do të gjej nana një nuse më të re, një nuse më të mirë. Në ato moment, Bajrami i thot motrës, motër, mi përgatit robat më të mira. Motra ja sjell robat e pastra dhe robat e mira vllajt, dhe Bajrami, si të shuvesh, shkoj tek nusja e ti. Kur arrin tek shtëpia, i gjen krushit në oborë. Dy djemë të ri, po i binin qiftelis, por nuk dinin t'i binin mirë. Bajrami u afrohet dhe u thot, ma jep një pak qiftelin, dit këndoj e dit i bi. Më kalshu zotin një mërzi, dëgjoni o bura e dasmor,
Spas ka gju o ma kiamet, kur këndon burri në dastmën e gruas vet, kur këndon burri të këmiqt e vet, në kanagjeqin e gruas vet. Ndërko, nusja ishte në dhomën e saj duke u përgatitur, shoqet dhe motrat ishin duke lyer duart me këna. E dëgjon këtë zë, ndalni shoqe e motra, ndalni ta dëgjoj pa këtë këngë, ky zë është zëri Bajramit, Bajrami qen ka gjallë dhe ka ardhë me marrë. Si qishte, me njëherë doli nga dhoma, doli në oborë ku ishin krushit, e shikona djalë që po i binte çiftelis, shkon dhe përqafon Bajramin. Nëna dhe motrat e nusës ja bonin me sy, ja bonin me dorë, ik moj budale sosh marë, çfarë bon ti? Më pas vajza, nusja merë fuqi, merë guxim dhe u thotë, dëgjoni o krushe dasmorë. Zoti më pas ka dash shumë, se më soli fatin e parë. Në më dharë zoti mua një vajzë edhe juve një djalë, miqtë e parë ju do jeni, vajzën unë do t'ua japë. Por onë, du me shku të këfati i parë. Më pas, Bajrami ngrit në këmpë dhe u drejtohet miqve. Or mik, dasmën nuk du me ta prish, kam një motër, motrën time du me janë. Miqtë e pritën me mirësi këtë miqësi. Bajrami e merë nusën e ti dhe e qonë tek shtëpia e nanës. Më pas i thot nanës, nanë, ku e kam motrën? Motra ishte duke kullotur bagëtin, e thërret motrën dhe motra vjen tek Bajrami. Dëgjo motër, unë e kam bërë një fajtë të madhë, të kam fejuar pa të pytur fare. Të lutem moj motër, të lutem më falë për këtë fajtë që kam bërë. Pusho mor vlatë që janë këto fjalë, ti s'ke bërë asë një fajtë. Ku ka më mirë për mua se sa të më fejoj vëllaj. Dhe dyja familjet gëzuan e jetuan të lumtur për jetë. Thot Zoti i Gjithësisë në Kur'anin Famëlart, pas vështirësisë vjen lehtësimi. Të dashur miq, ju falenderoj të gjithëve që më dëgjuat deri në fund. Nëse ky tregim ju ka pëlqyer, mos harroni ta pëlqeni. Mund të shkruani dhe mendimin tuaj në lidhje me këtë tregim kaq të bukur, kaq të dhimbshëm. Mos harroni të abonoheni në kanal për video që do të vinë në vazhdim.